Shikues të televizionit Scan, mirë mbrëma. Mirë se vini në emisionin Pros and Cons dhe këtë emision të sotëm ja dedikojmë dokumentit më të rëndësishëm të shtetit i cili përcakton se ku do të shkojnë taksat e qytetarëve shqiptar për vitin 2025 dhe si do t'ju kthehen në mirëqenie. E kam cilësuar si buxhetin e infrastrukturës duke qenë se nuk sjell politika të reja sociale, por është përqendruar në investime publike. Por cilat janë avantazhet dhe disavantazhet e projekt buxhetit 2025? Për të diskutuar mbi këto, kam tëftuar zotin Enea Janko, ekspert i ekonomisë dhe konsulent biznesi. Mirë se erdhe, është kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Dhe zotin Igli Zepishta, ekspert fiskal, mirë se erdhe, është kënaqësi. Shëndetje. Përpara se të nis diskutimin me tëftuarit, dua të ndalem në listën e avantazheve dhe disavantazheve që kemi listuar dhe kemi hartuar për sot sa i takon projekt buxhetit të vitit 2025 dhe tek avantazhet radhisim rritjen e të ardhurave për vitin 2025 parashikohen të ardhurat në 7.5 miliard euro në total, një rritje e madhe duhet themi e të ardhurave, shpenzime rekord në 8.2 miliard euro në total dhe më shumë investime. Ndërsa në listën e disavantazheve përmendim shpërndarjen jo proporcionale të buxhetit sa i takon sektorëve, mungesën e politikave të reja sociale si dhe sektor të financuar që nuk kanë marrë vëmendjen e duhur nga ky projekt buxhet. Megjithatë, në konvërtrimin e ekspertëve, cilat janë avantazhet dhe disavantazhet e këtij buxheti në vijat e përgjithshme? Po, shikoj, buxheti duhet parë jo thjesht si një thesi madh me para që do shpërndahet në për sektor të ndryshëm. Si ta shohim? Ky buxhet shoqërohet don në thelbin e vet ka programin e zhvillimit ekonomik, social, kulturor të vendit. Pra, të gjitha politikat që bazohen te buxheti ndikojnë në mënyrë të ndjeshme gjatë një viti, por edhe në të ardhmen, në vitet më pas, të gjithë këto sektorët jetik të vendit. Dhe kështu duhet ta shohim, jo thjesht se si po shpërndahen, kush ka marrë më shumë, kush ka marrë më pak, por të bëjmë analizën se si ka qenë viti që shkoi, si u mbyll dhe si të shkoi viti tjetër nga gjitha pikpamjet, nga pikpamjet ekonomike, sociale. Po, në këtë kuptim tek avantazhet, unë mund të listoj për shembull rritjen e pagave të punojësve të policisë, të punojësve të shëndetësisë, të punojësve të arsimit. Sepse po të kemi parasysh këto vitet e fundit, kriza kryesore është kriza e inflacionit, kriza e rritjes çmimeve, sidomos e çmimeve të produkteve ushqimore që marrin shumicën e shpenzimeve të familjeve shqiptare. Kështu që kjo është një avantazh që ky buxhet krijon. Ndërkohë disavantazh do konsideroja mungesën e vëmendjes për një shtresë shumë të madhe siç janë pensionistët, që megjithëse vazhdojnë debatet për shkak të indeksimit shumë të ulët që u bë gjatë vitit që jemi, përsëri buxheti i vitit që vjen nuk e reflekton në fonde këtë lloj shqetësimi, por është parashikuar vetëm një indeksim i vogël për 1%, pra që as indeksim nuk ka sepse inflacioni i parashikuar është shumë më i lartë se sa 1%, por nuk parashikohet asnjë buxhet për rritjen e pensioneve. Pensionet e pensionistëve shqiptar janë akoma sigurt jetojnë vitin 90. Ndërkohë që çmimet këtu janë rritur me herë dhe është bërë papërballueshme jetesa. Pra, ky është një dizavantaj. Dizavantaj tjetër është që nuk reflekton ato probleme që ka shfaqur ekonomia shqiptare gjatë viteve të fundit. Dhe në një farë mënyrë janë krijuar edhe për shkak të politikave që ka ndërmarrë qeveria gjatë viteve të fundit. Për shembull, bujësia edhe vitin e kaluar, por edhe në 8-9 mujorin e parë këtij viti është me rënje. Gjithashtu edhe eksportet janë me rënje. Janë rritur importet, po kthehemi në një vend me deficit tregtar shumë të lartë. Pra, po kthehemi në një vend që konsumatorët produkteve të huaja. Kjo duhet reflektuar nga buxheti i shtetit, pra me politika qoftë fiskale, qoftë me politika financiare. Do ndalemi në detaje me politikat që duhet të ndjekë qeveria, por më pas, ndërkohë që do të Zepishta, nga ana juaj, dy avantazhe, disavantazhe që ka ky buxhet për 2025-ën. Pritshmëritë gjithmonë i kemi të larta kur miratojmë një projekt buxhet, edhe ambicet i kemi të larta dhe targetin e kemi të lartë. Ky buxhet, po ta shohësh në tërësi, nuk ka asnjë ndryshim krahasuar me buxhetin e vitit 2024, duke përfshirë vetëm këtë rritjen e investimeve në sektorin, sidomos në sektorin e rrugëve dhe ndërtimit të rrugëve, edhe të portit të Durrësit.
Do të thotë që qeveria nuk e ka në fokusin e saj pjesën tjetër të shoqërisë. Pjesën që merret me bujqësinë, që merret me turizmin, pjesët që merret me industrinë ushqimore në përgjithësi, sepse këtu ne kemi kaluar një vend konsumator, jo më një vend prodhues. Prandaj duhet parë që neve si e shohim rritjen ekonomikë. Nga do vi rritja ekonomike? 3.9%, ku e shohim? Rritja ekonomike, tani momentalisht Shqipëri po punon vetëm ndërtimi dhe turizmi. Këto dy sektor, nuk ka sektor tjetër që po jep në rritjen ekonomike. Pra nuk mbështetemi në sektor me produktivitet lartë, të lartë, janë të sektor vetëm, të tjerë. Edhe po sa efektiv do edhe, për sa kohë do jenë eficient, vetëm në këto dy do mbështetemi për një farë kohë duke anashkaluar totalisht, sepse ne shohim që pjesa tjetër e ekonomisë, industria e lehtë në një farë mënyre, fasoneria në një farë mënyre, me politikat e veta fiskale, bujqësia në një farë mënyre, është e papërfshirë në këtë buxhet. Po themi, mund tjetë edhe më e dobët se në vitet e tjera. Pjesa tjetër, them, pjesa pozitive, është vetëm në rritjen e buxhetit në industrinë, në investimet publike. Investimin e rrugëve. Sepse kjo ka efektin e vet, është më së nevojshme që të rritet ky buxhet. Patjetër, patjetër ka nevojë që të rritet buxheti. Okej. Do t'i prekim më në detaj. 8.2 miliardë euro, thuhet që është buxhet historik, dhe në fakt është buxhet historik. Nga pikpamja e shifrave, është historik, por nga pikpamja e ndikimit e efektit që do të sjellë, duhet vlerësojmë. Sa përkthehet në mirëqenie ekonomike, sociale për qytetarët shqiptarë, dhe kjo është pyetja që duhet t'i drejtojmë të gjithë ne si taksapagues vetes, por edhe atyre që hartojnë prej buxhetit. Po, mirëqenia drejt për drejt lidhet me të ardhurat drejt për drejta që marrin punonjësit e administratës publike nga ky buxhet dhe pjesa e pensionistëve. Pra, që marrin të ardhurat jetësore nga ky buxhet. Kjo është, pra, e tham që pjesa e administratës, e mësuesve, e policisë, e shëndetësisë apo sektorët e tjerë shkojnë në rritje, pra përfitojnë nga rritja e pagave që u bë gjatë vitit të fundit. Ndërkohë që të ardhurat e pensionistëve ngelin akoma në nivele shumë të lartë. Ndërkohë që edhe shërbimet publike, po të shikojmë buxhetet që janë për shërbimet publike, për shëndetësinë, për arsimin, flasë gjithmonë për investimet, janë ngelin përsëri të penalizuara, ngelin prapë të ulta. Kështu që nuk mund të presim me këtë buxhet shërbime më të mira arsimore, shërbime më të mira shëndetësore dhe me radhë. Ndërsa, përsa i përket investimet e rrugës, sigurisht edhe ky është një përfitim që kanë qytetarët me një infrastrukturë më të mirë, por po të shikojmë që jo vetëm kjo qeveri, po dhe qeverit e kaluara, fokusën e kam pas tek investimet në infrastruktur, ju kujtojt para 10 vjetëve Zoti Rama që thoshte rrug, dhe rrug që ngelin rrugve. Ne prap jemi me ato rrug që ka ngelin rrugve që në atë ko. Pra rruga... Rrugët a letësoj njëtës, dhe që tjetë. Po, sigurisht, kur bëjmë, kur investojmë me eficiencë. Do ndalim në pjesën e dytë e projekte rrugore me detaj. Duat të qëndroj të kjo që në ja. Për eficiencën e investime, pra janë të rëndësishme, mund të hedhë shumë pak investimet e infrastruktura rrugore dhe të kene rezultate shumë të larta. Se sa... Dhe të shikojmë, zotë i Zepishta, qëfar përfitoj një qytetari thjesht ka këj budget? Dhe qëfar duhet përfitoj? Qytetari thjesht nuk duhet presë të përfitoj nga budgeti vitit 2005. Po nga duhet presim? Nuk duhet presim. Nga duhet presim? Këj budget, nga që është edhe vit fiskal, qeveria nuk ka dashur të bëjë një buxhet tjetër që tjetë më, të themi, më konkurues në aspektin e investimeve në ekonomi të tjera dhe tjera. Buxheti është nisur vetëm nga një parashikimi për afërsisht të ardhurat që ai do të mbledhë. Edhe parashikimi është në një farë mënyre vetëm nga rritja ekonomike edhe pak nga përmirësimi i administrimit tatimor. Edhe nuk ka buxhet të ardhurat tjera të akumuluara nga rrugë të tjera, si të themi. Prandaj,
me këtë buxhet të vogël se neve kemi ky mund duket i madh në shifra, por është i vogël për atë që do i kaloj qytetarit, pra që përfiton qytetari. Ky mendoj që duhet kaloj në diskutime të tjera në komisionet parlamentare para se të miratohet përfundimisht për 2025-ën. Se projekt buxhetin normalisht kalon në parlament, po ai duhet kaloj një sër hallkash. Ai duhet të kaloj edhe me grupet e interesit, me dhomat e tregtisë, me grupet të tjera të shoqatave, po të themi edhe të pensionistëve, edhe të ekonomistëve, duhet diskutohet një shkallë më të gjerë. Ky buxhet është i thjeshtë, siç ka qenë, vazhdohet me një rritje paraforsisht 5.7% të prodhimit brendshëm bruto, edhe mbyllet me aq. Pagat do jenë po ato, pensionet do indeksohen në farë mënyrë edhe do mbetet këtu ku jemi. Prandaj është çik buxheti i vështirë për vitin 2025. A është problem fakti që mbështetet vetëm tek rritja ekonomike një buxhet, pra të ardhurat e tij mbështeten vetëm tek rritja ekonomike? Shiko, një problem madhor i hartimit të buxhetit është mënyra se si bëhet buxheti. Qeveria shqiptare, por në përgjithësi edhe vendi, shoqëria shqiptare, i mungojnë ato që konsiderohen si softuerët e zhvillimit të ekonomisë, zhvillimit social, që janë pikërisht ato institucionet apo kompanitë e kërkim zhvillimit që mbledhin informacione, që bëjnë analiza, që masin efekte, nëse do ta bëjmë këtë politikë kështu, çfarë efekti do ketë në këtë sektor, çfarë efekti. Po ta shikojmë relacionin e projekt buxhetit, janë disa copëza të mbledhura nga ministrit, shumë të varfra, pa analizë brenda, edhe ato objektivat këshu me slogane, jo objektiva konkret, jo të matëshëm. Pra, duket që nuk ka një grup, një ekip kryeministri shqiptar që të meret me, në mënyrë të vazhdushme me hartimin e buxhetit, por edhe me analizën e gjendjes, do mund qëfar ka sjell ky buxhet në gjithë sektorët e zhvillimit të vendit, me qëllim që vitin pasardhës, t'i reflektoj ato probleme që ka shfaqur ekonomia, po zhvillimi social i vendit. Qartë. Tashmë ndoshta duhet ishte dhe më e thjeshtë, sepse një lloj pengese ishte censi i popullsisë që mungonte. Tashmë që është bërë censi i popullsisë, do të ishte dhe më e thjeshtë për të ndërmarrë analizat dhe për të mbarë politika si të kalojnë nëpërmjet analizash. Pa diskutim. Statistikash dhe sa do të shërben, sa i ka shërbyer në këtë buxhet dhe sa do duhet të shërbente censi 2023-shit. Neve e shohim që për të marrë një anë të buxhetit, që është numri, ne nëzorëm nga censu i Shqipëria në farë mënyre për të kurët. Po të shofi numri e punojësve në administratë, sot, aje vazhdojnë edhe rritë vit pas viti. Edhe për vitin 2025, parashikohet një rritje e vogël në numri të administratës statimore. Në më thonë një pies e madhe e tardhura të bugjetit shtetit shkon për pagat e administratës statimore. Ne edhe një pyta është, pse duhet një administratë me 180.000 punojës, në një kohë që Shqipëria po të kurret, kujt i shërben 180.000 punojës, ndërkohë që një pjesë shumë e madhe e shërbimeve po digitalizohen. Atëherë, edhe sepse edhe kjo do një lloj analize, themi një lloj kosto përfitim. Jo, tamam, logaritje. Po, sepse nuk janë vetëm pagat, sepse u rritën punojësit edhe nuk shtohen vetëm pagat, shtohen edhe shpenzimet administrative, shtohen shpenzimet operative. Dhe po të shikojmë, kjo pjesë vazhdojnë e rritet, po të shikosh në ato zërat e detajuara, vazhdojnë me investime për rekonstruksionin e kësaj, për blerje e pajisje zyre, sigurisht që do ketë edhe shpenzimet tila, por jo të zënë pjesë të rëndësishme të bugjetit. Pra që gjithë institucionet të merën shdo vidë me blerje kompjuterash, me rrjeti... Do duhet në një farë forme. Sigurisht që duhen, nuk them, por jo të zënë pjesë të rëndësishme, sepse në kushtet e zhvillimit që jemi, ka shumë të tepër nevoja shoqëria, vendi dhe ekonomia, se sa shpenzimet operative për administratën. Qartë, pra mund shikoj një lloj, mund bëj një lloj analize në këtë drejtime dhe mund të shikosh në shumica, një kohë. Shumica e njerëzve, më fal, janë edhe në për këto ministri, do mënë që meren vetëm me politika, në i farë mënyrë nuk janë në institucione ekzekutive, pra që të meren me punë që vërtet kryojnë vlerë të shtuar për vendin, për zhvillimin e vendit. Qartë, zëtë Zepisha, dhe vazhdoj e mendimin? Jo, këtë disha them, sepse po të shohish, po të ulesh në secilin zërë, po të shikosh secilin zërë ka ato, po themi, diskutimet e veta, po kjo që bije në sytë, pak të në që ne në garanë në sytë, dhe që bëjmë një loj analize,
është kjo pjesë. Është kjo pjesë. Shqipëria ndërkohë ka nevojë për punonjës. Kryesisht sektori privat edhe më shumë. Sektori privat patjetër. Flasim për sektorin privat. Sektori qytetëror është në rregull. Ndërkohë që pjesën kryesore e thith administrata. Ndërkohë që administrata pastaj funksionon me rritje pagash vit pas viti sipas premtimeve që bën edhe qeveria. Pastaj kjo krijon presion edhe tek sektori privat, patjetër me rritje pagash, edhe kjo kap një cikël që nuk mbaron kurrë, edhe që është nuk është cikël, me fjalë nuk është pozitive. Kjo më tepër dëmton edhe rritje kostos. Sesa e ndrejqe ekonomi shqiptare. Qartë. E bëm ta bëra pyetjet më parë edhe dhat një lloj përgjigje lidhur me pensionistët. Sa vlen një pensionist në këtë buxhet? Nëse do të vendos një vlerë, sa vlen një pensionist në 2025 në Shqipëri? Zero. Zero. Po, zero sepse për sa kohë pensionistët shqiptar vazhdojnë të kenë akoma thash pensione sikur janë në vitet e para pas ndryshimit të sistemit se 10.000 lekë të reja pension, don vetëm pas ndryshimit të sistemit, në ato vitet e para mund të pranojë. Nuk mund të pranohet pas 30 vjetësh zhvillim të ekonomisë kur pretendojmë që ekonomia është dyfishuar në 10 vjetët e fundit dhe pensionistët që në një farë mënyrë ka një kontribut shumë të rëndësishëm në zhvillimin e vendit, në gjithë ato resurset të mëdha që ka pas vendit dhe që janë shitur, janë privatizuar, kanë krijuar të ardhur, vazhdojnë akoma japin hidrocentrale dhe veprat e tjera që japin të ardhur për shtetin. Mos të marrin pensionistët asgjë nga kjo vlerë, nga kjo rritje, është e pa justifikueshme. Sigurisht që unë vlerësoj angazhimin e kryeministit Rama këto ditë të fundit, që ka premtuar që do ketë një rritje e pensionit, që presoj që ta bëjë në këtë projekt buxhet për para se sa i të mbyllet në parlament, pra mos ta lejë me ato improvizimet... Jo rritje e pensionit. Jo, jo, nuk flasë për vitin 2024. Për vitin 2024, unë nuk besoj që Zoti Rama po merët me 2024. Ju keni parë shifrat, a ka hapsir... Sigurisht që ka hapsir. Për rritje e pensionit. Buxheti i shtetit nga pikpamja e tardhurave, nga kontributet e sigurimit shoqërore, është në periudhën më të mirë të mundshme që ka qenë në njerë. Në qofë se të shojmë, të krahasojmë tardhurat nga kontributet e sigurimit shoqërore në vitin 2013 dhe deficitin që mbulon dhe buxheti i shtetit në 2013 me 2023, në qofë se në 2013 buxheti i shtetit mbulon të rreth 26% të gropës të financimit për pensionet, aktualisht 78% e financimit për pensionet vinë nga kontributet e të ardhurave. Pra vetëm 22% mbulon buxheti i shtetit. Dhe në vlerë absolute, sot paguhet më pak se sa që paguhet në vlerë absolute në 2013. Sepse inflacioni ka për të vetën. Jo, u flasë për inflacionin, nuk ka lidhje kjo me inflacionin. Vlera fikse. Pra, në qovë se themi, 50... është ullur ndjeshë subvencioni që je për budgetin shtetit? Sigurisht, në vlerë absolute, nuk po të diskutojë vetëm në vlerë relative, pra mbi GDP-në ose mbi totalin e budgetin shtetit, por në vlerë absolute, pra në qofë se vitin e kaluar, janë paguar rreth, le themi, 400 milion euro, ose 20 miliard lek, të flasin në lek, në 2013 janë paguar 50 miliard, por budgeti i 2013-ës me budgetin e sotëm janë dyfish sot, rasuarme. Dhe pra mundësit e budgetit janë gojatë mira. Dhe përveç të ardhurave nga sigurimet shoqërore, nga kontributet e sigurimet shoqërore, janë dhe të ardhurat që vinë nga takset e tjera që janë rritur për shkak të rritjes shmimeve. Edhe të rjesë pakëve. Sigurisht, kjo reflekton sigurisht, edhe nga rritje e pagave, por nga rritje e çmimeve është pjesa kryesore e rritjes së tardhurave. Sigurisht, sepse pensionistët janë konsumatorë, por jo vetëm pensionistët. I gjithë vendin, ne konsumojmë një sasi të madhe nga remitancat, që u vinë këtyre pensionistëve, familjeve, nga fëmijët e tyre që punojnë në emigracion. Dhe po ta shikojmë, edhe ato të ardhura janë paksuar, pra jo vetëm janë rritur çmimet, por edhe vlera e valutës, e euros dhe dolarit, është gati 20% me ulës në 2013, pra në qofë se euro ishte 123 lek në 2013, sot është gati 97, pra 35-20% më pak. Pra në i farë mënyre i diskriminojme rritjen e çmimeve, pensionistët,
Nuk u rrisin pensionet. Nuk u rrisin pensionet dhe nga ana tjetër ju marim edhe ato të ardhurat që ju dërgojnë fëmijët nga emigrimi. Pra, është një situatë papranueshme dhe unë besoj që kryeministri Rama do reflektoj. Do reflektoj. Do të zëpishta në këtë drejtim, sa është hapësira? Qoftë për të caktuar një pension minimal, një kufi minimal të pensionit. Flasim për ata që sot janë në skem dhe që kanë pensione të ulta, sepse brezion që do dalim më vonë. Hapësira gjithmonë ekziston në buxhet. Në momentin se para se ti nisesh ta bësh buxhetin, se si nisesh ti shpërndash shpenzimet, se gjithë problemi është shpenzime, buxheti janë shpenzime, nuk thjesht ardhurat, se ardhurat është shpjesa më është një shifër, gjithë problemi tjetër ndodh ke shpenzimet. Se si do të sa do i kalojnë PPP-ve, sa do i kalojnë pagave, sa do i kalojnë investimeve në kushte të tjera. A duhet të presim që skema e pensioneve të jetë 0-0, pra sa të ardhurë ai shpenzime apo nuk do bëhet asnjëherë dhe duhet të ndërhyjnë për të rritur pensionet? Jo, në këtë fazë që është shoqëria shqiptare, barazimi i pensioneve me fjalë kontributeve me pensionet është pothuajse i pamundur për mendimin tim. Po, sepse është një kontribus një pensionist, nuk mund të arrijë dot. Jo, vetëm në këtë fazë që është ekonomia shqiptare, kjo nuk ka lidhje vetëm me ekonominë shqiptare. Në të gjithë vendet dhe në vendet e zhvilluara, mesatarja e financimeve buxhetore, shtetërore, në vendet e BE-s, është rreth 35% e buxhetit shtetit shkojnë për të mbuluar deficitin. Nuk ka vend që kontributet e sigurimeve shoqërore mbulojnë skemën e pensioneve. Ne duhet themi edhe një gjë tjetër. Utopike ta mendojmë që ne duhet presim këtë barazimin e skemës për të pensionuar. Kjo nuk ndodh asnjë. Ashtu do ngelim me pensionin 100.000 lekë. E kuptoj. Pensionistët nuk ndodh kjo asnjëherë. Po as nga kjo fushata antiinformalitet që është ndërmarrë. Jo. Po lufta është për të mbuluar sa do pak diferencën e buxhetit të shtetit për mbulimin e pensioneve. Nuk është bëhet lufta për t'i barazuar, se ato është. Po shiko, ne nuk jemi se jemi është vetëm Shqipëria, domthonjë që shpërndan pensione. Nuk po i referohemi vendeve të BE-s apo vendeve të zhvilluara që të bëjmë krahasime. Le të bëjmë krahasime me vendet e rajonit. Paka shumë kanë në të njëjtin nivel të zhvillimit ekonomik dhe buxhete shtetërore jo më të mëdha se sa ky jon e hiq Serbinë, po vendet të tjera të rajonit, Maqedonia, Kosova, Malizi, Bosnia, paka shumë janë në të njëjtin nivel. Bile kryeministin burrit që ne jemi në nivelin e sipërm. Dhe ndërkohë pensionet të zhvillimit të rritjes ekonomike. Ndërkohë që pensionet në Shqipëri janë 2-3 herë më të ulta se sa në këto vende të rajonit. Malezi me ligj e ka vendosur minimumin e pensionit 450 euro. Maqedonia në shtator bëri një rritje me 80 euro të pensionit, nga cila 40 euro filluan në një tetor dhe 40 euro do të fillojnë në mars të vitit tjetër. Kosova sapo e rriti me 20% pensionet, edhe pagat me 20%. Pra, këto vende nuk kanë, ose Serbia e rriti 16% në janar dhe pret tani në dhjetor të arrisë me 14%, pra gati 30%. Pra, paka shumë, Shqipëria duhet shkoj paralelisht me këto vende. Domthonë, nuk është e papranueshme, pra që një pensionist shqiptar të marë 100.000 lekë, apo mesatarisht 115.000 lekë, se po flasim me të vjetra, 15.000 lekë të reja, kurse një pensionist Maqedonës marrin 3 fish, 400 euro, apo 450 euro në Malinezi, apo qofë në Bosnjë. Pra, duhet jemi më solidarë, do shta. Si me thënë, nuk mundet që ti fyen pensionistët deri në këtë farë, masë që themi që nuk kemi pas mundësi, nuk kemi minierë floriri e tjera gjera. Minierë është, ajo që është, kjo është buxheti, edhe duhet të shpërndar me... Së të zërisha? Ti qëndronë kësaj linje, pra? Unë i qëndronë linje... Ti është buxheti që nuk e prish balancat makroekonomike fiskale nëse ne ndajmë një buxhet për pensionistët dhe brisë... Pa tjetër që nuk e prish balancat, sepse fundi e fundi këto nuk janë se do... Në farë mënyrë e gjithë rritja e pensioneve, pensionistëve, ato prapë sa do që të arrisi që rria, prapë ato do kënë nevoj për ndima tjera në përmjet familjarëve tyre, në ndima që marrë informat tjera. Prapë aji pension që do rritë në farë mënyrë, prapë ato do shkënë në budget, do qarkulloj, nuk është problemit që do në basë që e qeveria nuk do të kthejnë ma ato lekë, ato do shkënë prapë ato... Problemi është pastaj, më mendoj dhe thjesht ke shpërndarja, neve kemi disa vite që po e vuajmë
për mendimin tim, edhe ajo në farë mënyre ka dhën efekte problemi i PPP-ve. Ajo po bëhet një problem për Shqipërinë, sepse janë dhënë shumë rrugë me konsciencion, shumë shërbime me konsciencion, të cilat nuk e kanë kthyer vlerën e vet në mirëqenje. Në të ardhme, nuk mund t'i paraqyjmë. Duhet të presim. Po duhet po u bën vite. Rruga e Arbrit nuk ka mbaruar, rruga e Kucit është në një gjendje, pastaj plus që të gjithë PPP-t në farë mënyrë po kalojnë në për hetime edhe për gjykime. Dua t'i qëndroj pak edhe buxhetit në përgjithësi tani dhe më pas do diskutojmë për pjesën e rrugëve. Sipas relacionit të buxhetit, PPP-ja për banor, pra të ardhurat e temi për frym, rrite në 2024 në 10.094 euro, një rritje prej 521 euro për vitin që vjen. Çfarë do të thotë ky si koncept? Ky do të thotë që prodhimi i përgjithshëm bruto rritet në këtë mas, po ta pjesëtosh me numërin e popullsisë, del ajo vlera që... Por kjo nuk do të thotë që secili shqiptar do ta marrin atë vlerë. Pra disa do marrin shumë të tepër, disa do marrin ndoshta fare. Do ta sqarojmë në pjesën e dytë, shkojmë për publicitetin dhe kthehemi sërish.